Brenda 4 ditësh vllaznia ka marrë 2 goditë të rënda nga Teuta. Në mesjavë e eliminoi nga kupa, ndërkohë që pas ditën e së dielës ka marrë një edhe më të rënd, teksa është mundë 3-0 prej saj për kampionat. Një humbje që rëndon edhe më shumë pozitat për ekipin Shkodran, I cili e sheh veten shumë të rrezikuar për njërin nga Superliga. Ndaj dorësakëve, vllaznia ka bërë shumë pak për të marrë pikë. Në pjesën e parë është ndërshkuar nga një 11 metër që kthyer në gol nga Kallaku, ndërsa në pjesën e dytë do të shënonin edhe 2 gole të tjerë me anë të Lorenzo Viles dhe Alexit. Përfundimisht 3-0 për Teutën dhe pa Shumë që një rezultat e tillë e ka entuziazmuar trajnerin e saj, Shkodranin Edi Martini. Jam I kënaqur normalisht dhe ishte I domosdoshëm këtë rrëpik për ecurinë e skuadrës tonë, sepse lufta për Europë është bërë shumë e egër, sidomos mas fitores të Partizanit Djemi Loçit. Ne duhet luftojmë shumë, sepse ndeshjet janë gjithmonë e madhe vështira, losim edhe në kupë dhe ngarkesa është shumë e madhe, edhe stolin kemi pak probleme, sepse janë djemtri shumica aty në që kemi. Me gjitha të jam I kënaqen përfiturin që arritëm dhe them që jemi na plot me merit në vendin e tretë si që jemi të shikë. Normalisht nuk më takan me folë për vllaznin, sepse bëhen fillu me folë, na duhet një javë dimnit, por në këto kushte që është vllaznia duhet të mendojnë sa më shpejt, sepse nuk është e mujtën që të trajnerit vinë për 2 muaj. Unë kam mendimin që trajneri Dedja qysh momentin që ka këtu ato është firmosin kontratën për një vit që futbollistët ta kenë qartë kanë trajner dhe vitin tjetër. Shpresoj të rinovojnë kontratën sa më shpejt sepse në këtë mënyrë do të mendohet edhe stabilizimi I ekipit, por edhe ekipi për vitin e ardhshëm. Normalisht është luftë e fortë që kanë me Ballshin, por unë shpresoj që mos shkojnë play-out. E them me gjithë shpirt, jo për qytetin edhe për lojtarët më tepër. Ndërkohë, trajneri vllaznisë Suçendedja është parë tetë zgënjur nga paraqitja e skuadrës së tij e këtë e ka shprehur edhe në fjalët që ka thënë për gazetarët. Jam mërzit, unë që jam që drejtoj futbollistat ju sportdarësit nuk e pritsha, thënë drejtën. Këtë rallë na nuk mendosha ndryshe, kam bërë biseda me ta gjata, kena punu në fush, në terren, nuk do të dorëzohen, do ta plotësoj kontratën që kam deri me datën 28 korrik, do të rris ngarkesat fizike, kam një plan temin në kokë, gjithmonë duke bisedu edhe me kolegët e mi, do të rritën nga kesat edhe do të mendoj gjatë të shti, që për me pas një e cërrit partën e anën e karakterit, anën e forcës të tyne, të arrisë më anën fizike. Të japim, ata neshe që do t'i marim me forcë. Kur kanë mbetur edhe 5 javë nga fundi I kampionatit, për vllaznin duket se ka shumë pak shanse për të shpëtuar zonën e play-out dhe mbase stafi duhet të fillojë të përgatitë skuadrën për këtë sfidë që do ta mbante sërish në Superligë.